Njerëzimi e krijoi artin për të përjetësuar mrekullitë e jetës, apo qoftë të imagjinatës së tij. E krijoi për të përkutuar ngjarje që duhet mbeten në memorie si pasqyrime shpresë dhe lavdije. Por edhe për të përbuzur dështimet dhe turpin. Përkundër rrymës, komunistët shqiptar për 45 vjet me radh e shfrytëzuan artin vetëm si një mjet propagandistik për të përjetësuar qëllimet dhe ëndrat e tyre. Shumë shpejt ata i detyruan artistët që të gjithë dhe pas një përjashtim të gjenin frymëzim vetëm tek veprimtaria e trumpetuar si heroike e partisë vetme politike në pushtet, që ishte ajo komuniste, dhe sidomos tek Enver Hoxha, supernjeriu që konsiderohej si udhëheqësi i dashur dhe i pagabueshëm i saj dhe i gjithë shqiptarëve. Përpasoi, tematika e ngushtuar në maksimum i detyronte artistët që të zgjidhnin kryesisht temën e luftës antifashiste, apo edhe linjën e të quajturës luftë për ndërtimin e socializmit, pasi përndryshe punimet e tyre nuk pranoheshin. Për gati 45 vite me radhë, kjo rrym që u quajt realizëm socialist, prodhoi me shumicë tablo në pikturë apo punime në skulpturë e të tjera, që të gjitha jashtë mode apo demode, që paraqesin partizan trup mëdhenj dhe heroik, gra muskuloze me tipare burrorore që punojnë në bujqësi apo industri, e kështu me radhë. Përrjedhoi pothuaj asnjëra nga këto punime të realizmit socialist nuk arriti të mbijetonte kohës. Ato vdiqën bashkë me komunizmin duke çuar dëm edhe mundin dhe djersën e një brezi të tërë krijuesish, të cilët gjithsesi duket se kanë shfaqur një nivel të admirueshëm të teknikave dhe aftësive për të bërë art. Pikërisht këtë tendencë të artit gjatë periudhës së komunizmit sjellin dokumentaret në vijim të realizuar në vitet 1970 dhe 1974. Pas shlirimit u krijua në vendin ton, galeria e arteve të figurative. Spektatorët e shumë që vizitojnë çdo ditë sallat e këtij institucioni, njihen me pikturën dhe skulpturën shqiptare. Veprat e ekspozuara në këtë galeri janë të shumta. Sot do të njihemi me disa prej tyre që flasin për epopinë e madhe të popullit shqiptar, për luftën ton nacional shlirimtare. Shoku Enver ka thënë se populli ynë e ka qarë rrugën e historisë me shpatë në dorë. Këtë traditë të shkëlqyer, ne do ta shohim në veprat e piktorëve dhe skulptorëve tanë të kaloj si stafetë zjartë brez pas brezi që nga lashtësia deri në ditët tona. Kjo traditë frymëzoi dhe artistët tanë të cilët pas shlirimit me veprat e tyre e ngritën më lartë. Gjithë frymëzim fiksuan ata portretet e heroive, udhëheqësve, luftëtarve trima, të ditë Gjon Lulit, Bajram Curit e të tjerve.
Koha në galeri kalon shpejt. Spektatorët shohin me radhë faqet e historisë që nga lashtësia deri në ditët para furtunës së madhe të luftës nacionale çlirimtare. Dhe ja, dëshmori i parë i luftës son, komunisti Koci Bako, ngriti grushtin kundër shtypjes dhe padrejtësisë. Shoku Enver dhe heroi i popullit Myslim Peza në ditët e konferencës së Pezës. Fjalët e partisë nisën të bëhen realitet, forcë, dhe të ngrenë në këmbë popullin e vuajtur dhe të munduar. Dhe populli u ngrit i madh e i vogël. Bitë më të mirë, më të rime, e frymëzuan atë për të vazhduar më tej luftën për ta bërë Shqipërinë trime, të lirë e të pavarur. Me jetën e tyre të re, me gjakun e tyre të pastër, ata treguan rrugën e vërtetë, rrugën e lirisë. Një bie, dhjetra, qindra, mijëra ngrihen. Edhe ata që ranë e luftuan, janë sot në zemrat e mendjet e të gjithë popullit shqiptar. Të pavdekshëm do të mbeten për jetë edhe 5 heronjë të vigur. Të dashur shok, shkruajtën ata para vdekjes, jemi të rrethum dhe po presim të na përshkojnë plumët e tradhtarëve, por ne e kemi da, ma mirë me dhanë jetën se sa me tradhtu luftën që kemi nisë, vdekje fashizmit, liri populli. Vdekje fashizmit, gjemojnë malet nga pushka partizane, kudo prita, kudo luft kundër armikut, let jeta i shumët në numër i armatosur, ne do të thyejmë atë, s'do të lëmë të kaloj. Shoku Enver Hoxha, themelusi dhe organizatori i partisë dhe ushtrisë popullore të Shqipërisë, ushtrisë pathyeshme partizane, qëndron në mes të shokëve të shtabit të përgjithshëm. Nga betejë në betejë, Skrotsk, Shkurt 1924. Brigada e parë sulmuese dëgjon thirrjen e komandantit të saj shokut Mehmet Sheu. Optimizëm e gatishmëri e gjithë brigadës e një trupi vetëm për t'ju përgjigjur thirrjes së partisë, të udhëheqësit tonë të dashur shokut Enver. ...26 qershor 1924. Divizioni i parë sulmues niset për në Shqipërinë e Mesme të Veriut. Sulmi ynë është i pandalshëm. Komandanti dhe ushtarët, Enveri me partizanët, gjithmonë pranë, gjithmonë gjumë gjumë me popullin. Gruaja shqiptare gjithmonë ka luftuar. Në luftën nacional çlirimtare ajo gjeti rrugën e saj. Me pushkën në dorë ajo luftoi për lirinë e vendit dhe për lirinë e saj. Ajo bën nën, motër e partizanëve dhe luftëtare e denjë.
e madhe dhe heroike që e lufta jon. Vrullin që i pandalshëm, revolucioni marshone shëm, fundi i fashistve dhe i trahtarve që i pashmangëshëm. Vdekje fashizmit, liri popullit. Hakmarrja jon ishte legjitime. Dy brezat, i madh e i vogël, u ngritën në luftë për lirinë e vendit, për Shqipërinë. Komisari flet. Flete tregon për luftën nacional çlirimtare, për ditët e mira që do të vinë pas kësaj, për Shqipërinë e çliruar, dhe populli e dëgjon e ngrihet pas tij në luftë, në betejë të reja. Dhe i pas betejave gjatë pushimit, ndredhim nga një cigare, shplodhemi për të sulmuar sërish deri në çlirimin e plot të vendit. Vija, dita e pare çlirimit, dita e pare për qafimit. Dita që ndërove ti o qemal, erdi. Erdi dita për cilën ti dhe jetën o vojë të rimi. Monument për ty o partizan, që solë lirin të cilën ne do të ruajmë si sytë e ballit, duke mbajtur barutin gjithmonë të thatë. Statuja e luftëtarit kombëtar në Korçë, e frymëzuar nga ideale patriotike, është e vetmja vepër monumentale në vitet para çlirimit. Gjatë viteve të pushtetit popullor, nis zhvillimi i vërtet i skulpturës monumentale. Në të katër anët e Shqipërisë socialiste, në vendin e një ngjarje historike për të kujtuar një dëshmor, një poet, a një vepër madhështore, janë ngritur sa e sa lapidar, buste, statuja, dhe sidomos vitet e fundit një radhë përmendoresh. Nga alarmia tematike e skulptorëve tanë në këtë film, paraqiten disa përmendore që i kushtojnë heroizmit të luftës dhe të punës. Historia e këtyre përmendoreve të mëdha nis me buset e para të ngritura më njëherë mbas çlirimit të Shqipërisë, krijime të frymëzuara dhe me temperament. E vazhdon me statuja më të mëdha që përgatitën rrugën e realizimit të përmendoreve. Vend të rëndësishëm zënë artin e Shqipërisë, figura e Skënderbeut,
e heroit kombëtar të shekullit të 15 që në krye të popullit shqiptar për 25 vjet me radhë u bëri ball hordive turke. Hipur mbi kalin e tij, ai sikur jeton në mes të qindra e qindra qytetarëve që i kalojnë çdo ditë pranë në sheshin homonim në Tiranë. Me trajtimin e ollësishëm të detajeve dhe në forcën e brendshme plastike, monumenti jep një përfytyrim të vërtet të heroit kombëtar. Skënderbeu që një udhëheqës i shquar popullor dhe bur i urtë shteti. Monumenti i tij në Tiranë është solemn dhe përfaqësues. Në kryeqytetin e tij të lashtë në Kruj, monumenti në Kali Skënderbeut është më i hedhur dhe në përfytyrimin e njerëzve ai merr dimensione historike. Luftrat e popullit shqiptar kundër pushtimit 500 vjeçar otoman u kurorzuan me ngritjen e flamurit me shpalljen e pavarësisë kombëtare në Vlorë në vitin 1912. Shprehje e vullnetit të popullit të të gjitha krainave. Këtë akt të rëndësishëm historik e udhëqi patrioti i shquar Ismail Qemali. Përfaqësuesit e të gjitha krainave që morën pjesë në aktin historik të shpalljes së pavarësisë janë përjetësuar të gjithë në bronz, të bashkuar, të fortë, sy patrëmbur, duke ndëruar një të ardhme të lumtur. Frymëzues të rilindjes kombëtare qenë mësuesit, dietarët, poetët e shquar. Monumenti është shprehje e mirënjohjes dhe respektit prehershëm të popullit shqiptar ndaj veprës madhe të rilindasve. Një faqe tjetër të lavdishme përjetëson monumenti i luftës së vitit 1920 që u zhvillua po në Vlorë, kur populli i kësaj krajine dhe gjithë Shqipëria hodhi me turp në det pushtusit italianë. Populli patriot u mblodh e dha besën, me guxim u hodh në sulm dhe ngriti flamurin me shqiponjën dykrenare mbi fortifikatat e ushtrive të imperializmit italian. Në historinë qindra shekullore të Shqipërisë, lufta nacional çlirimtare është epopeja më e lavdishme. Një monument kushtuar një ngjarje të kësaj lufte zbukuron qendrën e qytetit të Shkodrës. Është monumenti i 5 heronjve, i 5 komunistëve, i bijve trimat popullit të cilët rrethuan nga tradhtarët e vendit në shërbim të pushtusit nazist në fshatin Vig, nuk u tronditën asnjë numri i madh i armiqve, asnjë kërcënimet e tyre, por ran heroikisht duke thirrur roftë partia komuniste shqiptare. Drita e ngrohtë e diellit formon përfytyrimin e heronjve. Në sipërfaqen e gurt ndihet lëvizje e muskujve, rrjedha e gjakut. Të kthjellta janë fytyrat e tyre trimërore edhe përpara vdekjes. Në Borovën Martire ku ngrihet ky monument, në gusht të vitit 1944, ushtrit naziste që vinin nga Greqia u sulën si bisha të tërbuara, dogjën të gjitha shtëpit, vran të gjithë banorët e pafajshëm. Ata ranë, por për ta u akmorën deri në fund partizanët trima. Lufta për çlirim ngriti në këmbë gjithë popullin, ajo që e zjartë e papërmbajtur.
Në mushqje ta, në rrugën që të qonë për në kryeqytetin e Shqipëris, ushtria partizane u dha nazistëve gjerman një grusht dërmus në nëndor të vitit 1944. Monumenti ngritur në vendin e betejës rrëfen me një stil të thjeshtë e lapidar ngjarjen. Këtu partizanët sulmuan me guxim dhe trimëri. Këtu azgjësuan dhe uzun robër me mira ushtar nazist. Ende pa u çliruar mirë Shqipëria, në qytetin e vogël të Përmetit, ku ngrihet kjo përmendore, më 24 maj 1944, u mblodh Kongresi Historik, i cili vendosi të ardhmen politike dhe shtetërore të Shqipërisë. Partizani i armatosur dhe me yll në ball, përfaqëson mendimin se pushteti merret dhe mbrohet me pushkë. Shqipëria është sot një vend socialist me bujqësi dhe industri të përparuar. Partia e punës është arkitektja e gjithë këtij zhvillimi të vrrullshëm. Klasa punëtore i gjithë populli ushqen dashurinë dhe respektin më të madh për udhëheqësin e vet, shokun Enver Hoxhën. Kryeqyteti i Shqipërisë është rritur e zbukuruar. Si pjedestal heroizmi ngrihen varrezat kombëtare, ku populli nderon dhe kujton përjetësisht ata që dhanë jetën për çlirimin e vendit dhe të ardhmen e lumtur. Në mestyrë madhështore qëndron statuja që simbolizon nënën Shqipëri. Ajo është krenare për bijtë e saj që nuk kursyen as jetën për shpëtimin dhe lirinë atë dheut. Lavdi dëshmorve. Përmendorja e katër vajzave e grave të mirëditës. Puna dhe lufta e tyre heroike i bashkoi të katërta në një monument. Ky është bashkimi i tyre ideal. Statujat e katër heroinave qëndrojnë të fuqishme pranë bijave dhe motrave të tyre që rriten të lumturën. Duke thyer zakonet prapanike, ato luftuan për përhapjen e shkrimit dhe të diturisë. Mblodhën shoqet dhe shkuan larg në aksionet vullnetare të rinisë. Prandaj armiqt i torturuan, deshën t'i poshtronin, por ato nuk u dhanë dhe qëndruan heroikisht për para vdekjes. Heroinat mbajnë krenare përjetësisht në duar atributet e punës dhe të luftës së tyre, libër, kazëm, pushkë. Veprën e tyre e vazhdojnë sot me qindra e qindra të rinje të reja. Rinia me punë vullnetare ka ndërtuar hekurudhat që çajnë maleve dhe fushave të Shqipërisë. Midis tyre ishte edhe komunisti e vogël 15 vjeçare, Shkurte Palvata, që zbriti me shoqet e saj nga malet e Veriut në fushën e gjerë të Myzeqes. Ajo ra në ballin e punës. Akti të saj heroik i kushtohet ky monument. Veprat të skulpturës monumentale, si reliefi i kryeministrisë, evokojnë të kaluarën historike dhe afirmojnë idenë e popullit të bashkuar në Shqipërinë e punëtorve dhe të fshatarëve. Entuziazmi revolucionar vrulli në punë në ndërtim, domosdoshmëria për të mbrojtur atë dhënë socialist nga çdo armik, përshkojnë veprimtarinë e masave të gjëra punojse në Shqipërinë e sotme.
Statuja lart frymën revolucionare ka marrë kuptimin e një simboli. Heroizmi është i pari njeriu të ri të kalitur në luftë dhe në punë. Një frymë epike buron nga jeta e Shqipërisë sotme socialiste.